cilat janë pretendimet. Njëra nga akuzat, si kemi edhe një tjetër. Dhe Perati. Përposa akteve nënligjore të cilat i citove Fevzis, do t'i bërishën atë kohë, si pas pretendimeve të prokurorisë të posaçme, përposa këtyre akteve ligjore ka bërë dhe diçka tjetër. Tek agjensia e kthimit dhe kompensimit të pronave ka pasur procedura standarde që drejtori i agjensisë së kthimit dhe kompensimit të pronave zgjidhet nga parlamenti. Qeveria e kohës ka bërë ndryshime ligjore duke përcaktuar qartazi që kryedrejtori i përgjithshëm i agjensisë së kthimit dhe kompensimit të pronave zgjidhet nga Këshilli i Ministrave. Nëndrejtori po ashtu përzgjidhet me propozim të Ministrit të Drejtësisë. Gjithashtu nga ana tjetër prokuroria posaçme pretendon se Zoti Berisha në atë kohë ka përcaktuar dhe ka caktuar nëpërmjet ushtrimit të ndikimit të tij si kryeministër i Republikës edhe punonjës të tjerë, të cilët duhet merreshin konkretisht me çështjen për sa i përket kthimit dhe kompensimit të pronave për 5 familje Tiranës, të cilët pretendonin pronësinë e klubit sportiv Partizani. Dy komente shumë të shkurtra për këtë ndryshim i përgjegjësisë së administrimit të ish komisionit kthimit të pronave, që ka qenë një organ që ka qenë nën partizan. Pra, për ta bërë më të qartë për burrin, ka qenë se proceduralisht pjesa atyre që janë drejtues të kuptojnë. Ka qenë një institucion. Berisha akuzohet që ka ndryruar ligjet. Ligjin e kthimit pronave, strukturën e mënyrën e përzgjedhjes së drejtuesve dhe këtyre vendimeve ka favorizuar dhe ka favorizuar ndër 450.000 shqiptar, ka favorizuar dhe shtetin e Amerikës. Jo përmes. Jo përmes. Jo përmes. Jo po se ka bërë apo sa fat. Është e rëndësishme ta është e rëndësishme ta theksojmë që ndër ligjin e Klidonës. Është më debil sa ligjin e Klidonës. Formati i komisionit të kthimit pronave derpara ardhjes në pushtet Partisë Demokratike mbas zgjedhjeve vitit 2005 ka qenë ai një organ i kolegjal i cili vare nga personat zgjedhur nga kuvendi. Po. Me ligjin e ri u ndryshua formati dhe kjo agjenci kaloi nën varësinë direkte të qeverisë. Siç ka dhënë shpjegime, siç e lexuat edhe ju, Arian Madhi, i cili ka qenë përfaqësues i Partisë Republikane në atë komision të posaçëm, qëllimi ka qenë për të padur një agjenci në varësi të ekzekutivit dhe në kontrollin e ekzekutivit për ta bërë më eficient procesin e kthimit pronave si një nga prioritetet e qeverisë. Çdo qeveri ka drejtën që prioritetin që ajo zgjedh e premton publikisht që vjen në pushtet merr besimin e qytetarëve, ta jetësoj si më mirë e shikon të mundshme dhe kështu ka bërë, ka kaluar në varësinë e kryeministit të agjencisë. Theksojmë që kjo agjenci kreu në cilit e pas ka emëruar Sali Berisha, e cila sot e kësaj ditë është në varësinë e kryeministit, nuk ka qenë gjë kaq e gabuar. Ka 20 vjet që është në varësinë e kryeministit, kjo agjenci nuk ka dhënë vendime kthimi prone për kompleksin Partizani. Vendimet për 5 familje tiranse kanë filluar që nga vitin 96 po, në vijim. Pra janë për 5 familje të ndryshme, janë vendime të ndryshme ka pasur të cilat... Ka pasur një ndërprerje të procedurës të privatizimit dhe në 2006 dhe ka rinisur në 2006. E sqaroj dhe atë, vendimet e kthimit të njohjes, të kthimit dhe të kompensimit për 5 familje të ndryshme kanë filluar nga vitin ka vitin 96, 99, 2004. Pra, në qoftë se ka padur problematika që lidheshin me komisionin e kthimit pronave për këto familje tiranse, hajtë ta kërkojmë që nga 96 ku ka lindur problemi, jo me që mbrojtjes me vendimin për privatizimin e tyre apo jo këtu. Jenë.